Që gjithë tashi është bërë e zakonshme, biles thash në fillim ishte çudi kurse më mbrapa tani për shembull un kudo që shkoj kur takoj ndonjë dirigjent apo ndonjë regjisor që nuk e kam hasur më përpara më thon ju shqiptarët këndoni mirë apo keni zëra të bukur. Kështu që tashmë është po i ju jeni pak produkti i shkollës së atërshme, mund ta themi këtë, domethënë i maestrove ton të asaj kohe, apo nuk është kjo diferenca që ose kjo që bën diferencën, le të themi. Shiko, ka shumë të bëjë kjo, po kjo ndonjëherë ka të bëjë deri në faktin që sa je ti, kur thon italianët portato, si i themi ne në Shqip. I predispozuar, ose gati. Jo i predispozuar. Tokë punuar për një gjë. Sa ta ka dhënë Zoti ty që të... A, kuptova. Se këtë thënje nuk e kam, që do them tani, nuk e kam thënë unë, po më kanë thënë njerëz të mëdhenj që kanë bërë historinë e lirikës, që këngëtar lind. Një në 1000 edhe bëhet. A. Po këngëtar lind. Po ai që lind është një në sa? Ska një. Sot janë, po i thosha dhe gocës Nasitës bashkëpunëtores tonë. Bashkëpunëtores tuaj, po i thosha, në qofë se dikur kemi pat atë shprejen gjithë populli ushtar, sot kemi shprejen në Shqipëri gjithë populli këngëtar. Si ka marrëdhënien me artin, pastaj do kthehemi prapë ke aktiviteti jot ndërkombëtar, po me që jemi këtu, si e kemi marrëdhënien me artin ne në Shqipëri, çfarë mund të përmirësonim, çfarë mund të bëni më mirë. Po edhe qasje ndaj se për shembull shoh që personalitete si ju, se patjetër që jeni personalitete, keni një karrierë brillante, shumë interesante ndërkombëtare dhe pak më pak brenda vendit. Është një perceptim, një ndjesi kjo apo? E ky është realiteti. Se po të ishin ndryshe të e kishit perceptuar dhe juve. Shiko, është në natyren e shqiptarve që ne kështu dhe jemi brumosur dhe jemi mësuar, ne jemi përjashtus. Ne, jo më kot të themi edhe, po të shikojmë dhe nga lashtia, jo më kot mitet kanë qenë në zonën e Balkanit, kanë qenë më të egzageruara. Kështu që ne vdesim që të shkojmë bas mitit, të bëjmë, ne themi është ky dhe s'ka tjetër, ose është ky, pastaj, me evolimin e shoqërisë ndryshojnë gjërat, pastaj është ky që është miku im edhe s'ka tjetër. Ah, e kuptoj shumë çfarë thua. Kështu që se është fort akoma kjo këtu tek ne? Pa. Edhe në art? Në art më shumë se kudo. Shoh se kudo që shkojmë, për shembull, unë kam thënë dhe herë të tjera në Itali për shembull, kur unë diskutojmë me një tenor italian, nëse jemi barabarë, është e sigurt që do marrin atë italianin. Ose të themi dhe një niveli pak më të ullët se unë, tjetë, do marrin atë italianin. Po në qofë se diferenca është e madhe, është e sigur që do më marrin mua. Kurse këtu tek ne nuk ndodhë kjo. Këtu ti mund t'jesh nivel shumë i lartë edhe bolë që ti nuk hynë në preferencat apo në, themi, në atë bashkësine furçaxhinjve të dur dhe ti je i përjashtuar. Se jemi akoma kështu? Duhet të ketë diçka në ADN-n tonë që nuk shkon. Po shqiptarët në botë me njëri tjetrin si jemi? Po reflektohet kjo edhe te shqiptarët. Unë kam qenë gjithmonë, domethënë kam pat marrëdhënie të mira, të them të drejtën, e kështu, po dëgjoj her pas here ndonjë gjë që është jashtë të themi dashamirësisë. Çfarë do sugjeroje? Këtyre që drejtojnë në ose shiko, unë kam rastisur në teatro në Itali, mos t'i zëm me emra tashi, se janë emra shumë të famshëm, për shumëll këngëtar që kanë pasur vërtet divergjenca. Kanë qenë për shumëll prej ati qyteti, kanë dashur të marrin në dorë teatrin, i kanë bërë blokat drejtorit të teatrit, dhe drejtorit teatrit në momentin që kishte teatrin në dorë, po të donte këtë këngëtar, nuk e fuste më. Po për emrin që kish, dhe për lartësim profesionale, ja ka hapur gjithmonë derën, ka qenë i detyruar. Më kupton, është ajo hierarkia e vlerave që e quam bota. Domethënë ti tjetri mund ta kesh armik, mund të kesh njerëz që nuk i un biles kam bër shumë deklarata të tilla, ka patur njerëz që kam thënë nga ana umane nuk do ta bëja kur shok ose shoqe, nuk kam ndonjë simpati, ama i heq kapelen nga ana profesionale. Ne shqiptarët nuk e kemi këtë. Për fatin ton të keq. Sa i drejt për drejt e i malë gjipali. Edhe njifesh në mbjetin këtu si njëri që e thua gjën si që mendon, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Unë kështu jam mësuar, prandaj dhe shumë herë, do me thënë, kur kam patur momente që jam nxehur, apo kam dashur të
reagoj ndaj realitetit edhe s'kam pat atë fuqinë e dur të themi e kështu, kam thënë që shiko, unë nuk jam shqiptar, unë jam blonjat. Në fund fare del. Edhe ka patur diçka këtu brenda. Dela inspektiv blonjat. Ne do bëjmë një kalim fotografisht, kthehemi prapë çike ke karriera ndërkombëtare dhe do na thuash në një episod interesant për secilën prej tyre. Pastaj do shkojmë çike edhe në Azinë e Largët sepse ka të sa gjëra të lezetshme në këto turet e tua të fundit. Kështu që heci, për shembull jemi duke parë këtu. A, rim pak e kjo se kjo më pëlqen. Kjo është një email që unë të them të drejtën jam abitur kur e kam lexuar. U surprizova vërtet. Para disa vit para pandemis, kam, në 2019-ën më duket, jo, 2018-a, që nga data aty, s'na la të gënjejmë, unë kam bërë trovatoren, Letruver, bëj në Festivalin Verdian të Parmës, që dihet që është festivali Verdian më i rëndësishëm në botë. Dhe produksioni këtë vit më, atë vit më i zgjedhur, ishte Letruver. Trovatore, po në frëngjisht. Në frëngjisht. Dhe regjia do ishte e Robert Wilson, që dihet që është një nga gjenit më të mëdhenj të, sidomos për dritat e për ndriçimin, është i, për efektet është i pa arritshëm. Dhe filluan provat, mirë po Robert Wilson, normal një emër shumë i madh, nuk mund të asistonte në të tëra provat dhe punoni me asistentët e ti. Ai vinte edhe kur vinte 2 ditë me avion privat, asistonte në prova ose vinte në mëngjes, rinte deri në darkë edhe ikte me avion prapë. Domethënë flasim për njerëz të një standardi shumë të lartë. Dhe kishte ngelur, mbaj mend, kisha punuar me asistentët këto skenat masive, kishte ngelur momenti më i rëndësishëm, aria e tenorit Asibe Mio dhe Dikuela Pira. Dhe erdi zoti Wilson në prova, edhe i thash, maestro i thash, më vjen keq, duhet të po afron, po mbarojnë provat e regjis, edhe një javë futemi në muzikore, kështu që mua më duhet të di, se pash që, do me thënë, ishin lëvizjet dhe gjërat, ishin, do me thënë, kishte disa skema, kishte një gjutë të caktuar të tijen, si komunikonte. Okej, më tha, i thot asistentit, e kemi Dikuela Pirën dhe Asibe Mio në skemën, si dojve? Jo. Okej, tha. Miri, tha. Filojmë, tha, që ta bëjmë. Thot asistenti mua ullu në salë. Tha, si dojve? Hipën Robert Wilson, Bob Wilson, që i thonë shku. Hipën në skemë, i vënë muzikën ata, do me thënë një CD, dhe i bëri gjithë lëvizjet që ati i vinin, do me thënë nga inspirimi që kishte momental për atë muzikë. E pashi që ditur, thash, këj përri këto dhe unë të që jam i detyruar të bëj këto. Me sa isha, do me thënë, mësuar unë deri në atë moment, ishte e pa perceptushme për mua dhe pata një reagim qik Allah blonja që të themi, i rrudha buzët, zotria e kuptoj me një herë, e kështu, po nuk bëri fjalë. Dhe deri ditën e fundit, do me thënë me asistentët, gjithmonë kishim kështu shkëmbim me batutash, qa është kjo e njërën tjetën, se ke parasysh ne studiojmë një jetë të tërë për ta patur trupin sa më të lirshëm, dhe ti tashi në një moment të caktuar të jetës, vjen dikush dhe të kërkon një gjë që është kundër këtyre rregullave që ti e mësuar.